bëni një zgjedhje perfekte për një drek ose darkë duke vizituar restorantin ton të peshkut me një ambient komod, shije dhe me stil. Gjithashtu, do gjeni cilësi maksimale në produktet dhe shërbimin ton. Pasioni ynë qëndron tek freskia, shija dhe shumëllojshmëria. Na gjeni në rrugën Taulantia në Durrës. Ju mirëpresim! Ky emision mundësohet nga Ajtini Shpedicion dhe Logistik dhe Mason Bistro në Durrës. Mirëmbrëma të nderuar shikues, mirëserdhët edhe këtë javë në emisionin Okult bashkë me Alfred Cakon, ku diskutohen më të rejat nga vendi, rajoni dhe më gjirë, dhe jo vetëm ajo çfarë shfaqet në media ose na plasohet në rrjetet tona sociale, por edhe diçka më shumë për te i kësaj. Analizat të ndryshme të cilat i bojmë bashkë me Alfred Cakon për geopolitikën botërore, për vendet të ndryshme, për zonat e konflikteve, por sonte do të fokusohemi në zonën e Ballkanit, për shkak që është pikë kogja e ndjeshme kur flitet për konflikt të që pritën të ndodhin gjatë vitit 2024 edhe tutje në vitin 2025. Para se t'ju tregoj se për çfarë do të flasim saksisht, dua të bëj dy falënderime, që është kompania shqiptare në Gjermani, Ajdini Shpedicion Logistik dhe Mason Bistro, e cila ndodhet në rrugën Taulantia në Durrës, ku ju mirëpret me më të dashurit e juaj që ta shijoni një drekë ose dalë të shishme me një staf të mrekullueshëm dhe me pronarin i cili, siç më ka thënë Alfredi dhe siç e kemi pasur rastin që të bisedojmë, i ka shumë qef kosovarët. Kështu që shkonin dhe vizitonin. Sot do të flasim për Ballkanin, por më tek veçantë për Kosovën, por edhe për shqiptarët në përgjithësi. Ka shumë kohë që në këtë tavolinë është diskutuar shigjeta ballkanike që i përfshin Kosovën, Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut edhe Malin e Zi. Ka edhe Bosnjën, faleminderit shumë. Muslimane, po. Por çfarë do të ndodhë me këtë drejtim, meqense ka shumë politikan ndërkombëtar, të cilët më tek veçantë amerikanë, të cilët thonë që ne do jemi këtu për shqiptarët edhe për 300 vjet. Çfarë do të ndodhë me këtë pjesë dhe si do të marrin rrjedh proceset e ndryshme politike që do të ndikojnë në jetën tonë, do të munduajmi që t'i analizojmë së bashku. Së fundmi Kosova mori një lajm të mirë me dhënien e tokave të manastirit, e morëm edhe dritën e gjelbër për Këshillin e Evropës, që në maj e kemi betejën e dytë. Por menjëherë pas kësaj betaje, si para kusht pritet të jetë edhe themelimi i asociacionit në Kosovë me shumicë serbe. Ka diskutime që kryeministri Kurti do ta bëj, ka diskutime që nuk do ta bëj. Deklaratat e tij zyrtare janë që ka qenë i gatshëm që të nënshkruaj dhe të çoj përpara proceset. Albin Kurti do të jetë i përhershëm apo i përkohshëm në historinë tonë shqiptare, më theks veçanë në historinë e Kosovës, këtë figurë politike dhe veprimet e tij në procese të ndryshme shumë të rëndësishme për vendin tonë, do e diskutojmë bashkë me Alfred Cakon. Përshëndetje. Përshëndetje, Nora. Si je? Mirë, udhëtova mirë, rruga kam parë që pas një imitimi që kishim tu, kam filluar të na imitojnë në një vend tjetër. A pa? Po. Si të duk kopja jote? Po, dëgjo, titullin e këshim bërë mirë, unë kam pasur një emision në jashtë Matrixit, dhe unë synoj që t'inzirë njerëzit nga kjo Matrix, nga kjo ëndër e keqe, sepse ka sisteme politike më të mira se kjo që jemi. Ne nuk duhet të paguajmë energjinë elektrike nga uji, sepse uji e jep Zoti për njerëzit. Ne nuk duhet të paguajmë ujin, sepse Zoti e jep për njerëzit. Si mund të paguajmë? Ne mund të paguajmë kostot, po jo të dalin me fitime të mbushet buxheti i shtetit për të paguar këto interesat edhe borxhet që marrin qeverit tek bankierët privat. Ky Matrix është shumë i keq për faktin se si prodhohet paraja, ky është sekreti më i madh që ne kemi thënë. Paraja prodhohet dhe është pronë e një numri të vogël parazitësh që kontrollojnë gjithë botën sot dhe që bëjnë gjithë të këqija sot në botë. Dhe ne duhet t'i çojmë popujt drejt prodhimit të paras sovrane nga vetë popujt. Popujt vetë duhet të kenë pronësi parat në përmjet shtetit të tyre. Jo të marim borçket tuajt, të paguaj normat e interesit të larta, me faturat e ujit, me faturat e dritave, me taksa, me tatime. Po zoj shtati në qelë, paguajnë taksa dhe tatime? Si mund të paguajnë njerëzit taksa dhe tatime?
kaq shumë, kupton, ky është Matrixi që na kanë futur. Po si të futen ndryshe dhe emisionet me emrin Matrix janë fiksë dhe me ata të ftuarit, sepse ata flasin vetëm si ti mbajnë njerëzit në Matrix. Kurse unë kam folur jashtë Matrixit. Pra për t'i nxjerrë njerëzit nga ky Matrix që ka krijuar një pakicë vogël për të thitur gjakun e shumicës së popullsisë. Unë dua t'i nxjerr shumicën jashtë Matrixit. Jo t'i mbaj në Matrix. Meqense pothuajse tashmë ata që janë familiarizuar me neve në emisionin ton tash e 3 vite dinë se kush janë të parët dhe kush vazhdojnë të jenë, kështu që edhe do të jemi gjithmonë të parët, sepse ju tregojmë njerëzve kemi DNA dhe kemi vullnetin që t'i zgjojmë dhe t'i nxjerrim jashtë Matrixit. Dhe ne u tregojmë gjëra që ata si të shpëtojnë nga kjo ëndër e keqe, nga ky Matrix, duke dhënë kontributin e vogël, modest. Do të flasim te pjesa e Ballkanit, do të mbesemi me taksë veçantë pjesa e Ballkanit perëndimor, për shkak që çfarë do të ndodhë gjithmonë ajo pika e nxehtë e konfliktit në Evropë po flas, është kjo pjesa e Ballkanit që gjithmonë është e trazuar. Është po, është e trazuar, megjithëse luftrat më të mëdha kanë filluar prej Ballkanit. Sa ka filluar luftë e parë botërore? Kanë filluar prej Ballkanit edhe është Ushtrimi i Shqipërisë si fillimi i luftës dytë botërore nga Italia fashiste. Ajo. Por për ta mbajtur paqen, filloi me pushtimin e Polonisë, po de facto pushtimi i Shqipërisë për ta mbajtur paqen, për të krijuar shtete të reja, për të futur demokracinë. Janë ndruar pushtetare, pushtetar të ndryshëm, të cilët gjithë së cili në periudën e tyre kanë dhënë kontribut të ndryshëm. Ne sot kemi kryeministrin Kurti, cili në fakt veprimin e fundit që e bëri me tokat e manastirit hapi rrugën për antarësimin në Këshillin e Evropës, por disa deputetë atje dhe Franca me theksë të veçantë dhe Italia na dha sikurs themelimin e asociacionit me komunat të shumicës sërbe për të vazhduar tutje të jemi në organizatat më të rëndësishme ndërkombëtare. Si e shek këtë veprim, çfarë do të ndodhë, do të formohet asociacioni, nëse formohet, si do të ndodhë, edhe në fakt ka shumë pikpytje se kur do vdes Albin Kurti. Si, kur do vdes Albin Kurti? Unë se di kur do vdes vetë, si di unë kur do vdes Albin Kurti? Po, unë mendova që e kuptove pytjen, kur do vdes politikisht Albin Kurti? Politikisht? Mirë të keqë kuptova, do të tregoja një historit vogël këshu nga këto figurat e njojtura botërora më randarman të ashi, Hitleri me Oswald Spengleri. Në Oswald Spengleri ka qenë filozofi mi madhë politik i Gjermanisë, dhe kur Hitleri erdi në pushtet më 33-in, erdi të feston të 10 vjetorin e masakrës Pushit të Miniut që quheshe në vitin 23, kur ju vranë 17 veta në Mosgaboj dhe u fut dhe vetit Hitleri në Burg dhe erdi si kancelar nga Berlini, erdi në Myni dhe ju kërkovi këtyre bashkëpunëtorve Rudolf Hessi që i kështë në nënkryetar, Alfred Schellenbergut, ju tha, dua në takim, tha, Oswald Spenglerin e Math, i cili ishte gjigandi kombit dhe gjigandi Evropës, edhe kishë bërë librin Rënja e Perëndimit, që në vitin 1917, që fitoj famë të madhe dhe që Hitleri e kështë e idhull. Dhe bjen aty dhe i thotë Hitleri të dua nesër, i thotë në miting, i thotë, edhe me mendimin që ky do t'i thoshte po, i gëzuar, edhe këta duke i thënë, ky është shpëtimtari i Gjermanisë, ky është Fausti që ti ke kërkuar që të drejton të Gjermanët drejt një suksesi me moral të lartë. Mi po Spengleri që shumë i zgjuar, edhe i thotë Hitlerit, i thot Hitleri nesër filanor, e quajti të mbyllur bisedën. I thot ky prit njerë, i thot. I thot, kur kam lindur unë, i tha. Tha Hitleri, po ti e datë lindje 1870 e saja. Jo, jo, i thot, aju. Po jo, kaq, jo, aq, jo, jo, i thot. Po kur, ja do të athe më bon, i tha. I tha, do të bëjmë pyetje tjetër, kur do vdes unë, i tha. I tha Hitleri, po ku ti unë kur do vdes është ti, i tha. E kuptoj pa që edhe pyetja e parë kishin alegorike, i tha, qa do të thot ky, i tha, unë zdi kur do vdes vetë, i tha, si do di kur do vdes është ti, i tha. Edhe i tha ky, unë e di, tha, po para se ta them, tha, do të them pyetjen e parë, tha. Unë kam lindur kur ka lindur Gjermani parë, tha, në Gjermani, tha. Edhe do vdes, tha, kur të vdes Gjermani fundit, tha. Unë jam i përershëm këtu në Gjermani, i tha, me veprën time, ti e i përkoshëm, tha, si puna tënde ka pasur shumë, që do ven e do ikin, i tha. E përkoshmja nuk rikur me të përershmen, i tha. Kështu që unë nesër nuk do t'jem, tha, në takimin të. Prandaj, më kujtua kjo histori e bukur. Tashi, në lidhje me pyetjen e Albinit, kur do të vdes Albini politikisht, si e mendoj unë, qa mund të ndodhë? Tashi, ne
skenar po bëjmë, se nuk jemi profet, as nuk komunikojmë me demonet, as nuk komunikojmë me Zotin, me bëjmë analiza me trurin ton të vogël, racional, dhe irracional pak. Truri racional është ai që shikon mbrapa murit, dhe besoj që e kam të aftësi. Unë mendoj kështu që kjo çështja e asociacionit mbahet si goshtë e Nastradinit për të filluar konfliktin dhe ndarjen e kufimbe në Ballkan. Unë i kam përmendur pak këto herë të tjera. Si e mendoj unë skenarin? Albini nuk do ta pranojë asociacionin që i kanë kërkuar këta dhe do t'i thotë populli Kosovës do ekzaltohet. Shumica do thonë bravo Albin, e do lozë me ndjenjat kombëtare. Nga ana tjetër është një grup tjetër që mendon që më mirë ta pranoj dhe të hyjmë në BE që të përfitojmë, të bëhemi pjesë e perëndimit. Në fakt kjo është një regjizur e vetë elitës botërore, globalistëve, ata i bëjnë këta. I thonë Albinit mbahet, litarin të tërhequr kthehet, Vučićit ande, për të krijuar konflikt. Dhe Albini, duke lojtur me ndjenjat kombëtare, do të thotë, unë se pranoj, sa ti e mund, kjo gjë nuk bëhet, më mirë të mos hyjmë në BE, populli shqiptar të votojë, do bëhen me asociacion, apo dhe qofse do kështu, le të vi një parti tjetër ta qeveris, apo do që Kosova të mos e krijojë asociacionin e këtyre komunave në veri. Shqiptarët edhe pos votuan, do manipulohen zgjedhjet, do fitoj Albini, varianti Albini. A do tjetë fitore e manipuluar? Kjo do të bëhet, ka mundësi këtë verë. Këtë verë? Këtë verë. Pasi Albini të mos e pranojë, në këshillën e Evropës nuk do pranojët Kosova, dhe Albini, ose mund të abidhen për para. Nuk e di, po ka mundësi më mrapa. Do të abidhen në formë referendumit, të votohet dhe për partit politike dhe për këtë temë, që doni këshu apo këshu. Dhe sigurisht do fitoj tema, do fitoj varianti Albinit dhe njerëzit do thonë më mirë pa yrë në Evropë dhe asociacion njo, të janë tokat e Kosovës, ne nuk i shesim. Në këtë moment gjithë Evropa do idhet kundër Albinit me retorikë, që Albini ka ndjekur politika populiste, ka manipuluar turmat me këto me narrativën nacionaliste, edhe do ftohen shumë marrëdhëniet në pamjet e jashme. Po jo ato në underground, ato do të jenë shumë të ngrohtë. Pra është vetëm si përfaqësisht. Vetëm si përfaqësisht, dhe këta tashi moment është momenti Vučićit. Do filloj konflikti në Republika Srpska. Në Bosnjë? Në Bosnjë, ku këta Serbët e Bosnjës do kërkojnë shkëputje nga dy pjesët e tjera, entitetet e tjera, dhe do kërkojnë bashkimin me Serbin. Edhe do filloj retorika nacionaliste në Serbi. Do filloj Vučići të nëzirë këta nacionalistët të cilët e kuptoj lojnë dhe janë me me këtë loj loja, këta që janë kryesorët, edhe ata budalejnë që s'kuptojnë asgjë, që i idhen me lukë në brest, si që është bërë gjithmonë në Balkan. Dhe do filloj goditja dhe sulmi në veri, pra nda janë dhe tanket në kufi me veriun e Kosovës. Pra në fillim do të filloj nga Bosnia. Po do filloj nga Bosnia, kur të filloj konflikti mes Kosovës dhe Serbisë, që mund të zgjasë disa muaj, disa javë, dhe Serbia do t'i marë, do ketë një qik konflikt aty, pasaj Kosova do të rishet, Serbia do t'i marë, perëndimi do ishet s'kur se ndimon Kosovën, do t'i thonë Albini t'ashtë i dili zot vetës, dhe Vučići do ndezë ndjenjat nacionaliste në Serbi dhe do t'a marim veriu në Kosovës, në këshu e parashikoj skenarin. Albinit do t'i bjerë autoritetit sa ko, deri sa perëndimi do mblidhet, do vendosë dhe do godasë Serbin dhe do t'a pushtoj, do t'a nënshtroj, do t'a poshtëroj, dhe në këtë kohë do shkëputet Sandžaku. Kur Serbia t'jet e lodhur, e mbaruar, e drobitur, Sandžaku do shkëputet dhe do thot bashkohem me Bosnjën, Myslimane. Bosnja Myslimane, për të dalë në Sandžak, është rrethuar nga Bosnja Serbe, me një shirit të vogël. Aty do qahet, do prishet, do apet një koridori madh, që të bashkohen këto, të dyja, dhe
Këto bashkohen pasaj bashkë me Kosovën, me Shqiptarët, me Shqiptarët e Macedonisë, dhe do kryohet e unifikuar bota, ajo arkëshigjeta myslimane balkanike. Se ku do vejt në jukë, se do ketë dhe një konflikt Turqi-Greqi, dhe mundet që dhe Greqisë, kur të bëhet paqja me Turqinë, të lëshoj se është një variant që të bëhet Selaniku, kryeqyteti Macedonisë, dhe një pjesë e madhe do më thënë të bashkohet me Shqipërinë, Ilirida, me gjithë ndoshta dhe Okrin, po të bëhet kryeqytet Selaniku i Macedonisë, dhe në jug mund të merret dhe Çamëria, se Greqia ka shumë territore. Pra Shkupi do të mbetet ku? Shkupi, në qovë se bëhet Selaniku kryeqytet, që është një nga skenaret, Shkupi kalon me Shqiptarët. Me Shqiptarët. Po, dhe kryohet Republika e Liridës bashkë me Kosovën, e të thashë që do ketë shumë parlamentet, të thashë javën e parë, dhe mund të bëhet një parlament i përbashkët, që një skenar mund të jetohet Tirana ose Prizreni, si shtë thashë javën e parë, dhe do ketë dhe parlamentet e shteteve të veçanta, po. Qeverit e shteteve të veçanta, dhe taksa federale, taksa shtetërora. Po, atë e përmbyllëm në emisionin e javën e kaluar, në fakt që e tretë. Dhe në këtë kuptim, por... Albini do të ngelet si ero në qofë se do zbatohet ky skenar, njeriu që ka nxitur gjithë këto procese dhe në bashkëpunim me Perëndimin kanë bërë këtë skenar që dërmuan armikun shekullor të shqiptarëve në Ballkan, që janë serbët. Të cilët do të kontrollohen dhe do të pushtohen nga Perëndimi. Dhe sigurisht që shqiptarët janë etnia më kryesore në politikat balkanike të Perëndimit, si një aleat i natyrshëm i Ballkanit. Serbia mund të ndahet në 4-5 distrikte, duke përfshirë dhe distriktin e Beogradit, dhe mund të ketë 4-5 baza ushtarake të NATO-s, që do t'ja vënë si kusht kur të bëhet marrëveshja e paqes në fund të luftës. Sigurisht Turqia do të japë një kontribut të madh në këtë rast, por Turqia mund të hyjë në konflikt me Greqinë. Mund të ketë shumë skenare, mund të ketë shumë gjarje që ne nuk kemi një gjendje të parashikojmë. Mundet të fitoj Trumpi në Amerikë dhe të tërheq Amerikën nga ngjarjet evropiane. Mundet që Amerika të kalojë të mos ketë zgjedhje fare, Trumpi mund të dënohet, mund të kalojë drejt një konflikti civil ku këta rednekët që mbështetin Trumpin. Kjo do të kenë ndikim në politikat e Ballkanit. Çka do të ndodhë në zgjedhjet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Në qoftë se Shtetet e Bashkuara hyn në një recesion ose në një gjysmë anarki të organizuar nga vetë këta globalistët, atëherë edhe në qoftë se do të ngelet një qeveri e demokratëve e majtë në pushtet, se para Trumpit s'ka asnjë kandidat tjetër që mund të dalë të rivalizojë me Bidenin. Atëre Amerika mund të tërhiqet për shkak se do ketë justifikime që jam e lodhur me Evropën, me botën, kemi problemet tona të brendshme, edhe mund të tërhiqet nga roli i saj kryesor në ngjarjet politiko-militare të Evropës dhe të Ballkanit. Dhe pasi të nënshtrohet Serbia, unë mendoj që roli Albinit do të rritet shumë dhe edhe mbas përfundimit të ngjarjeve të luftës së tretë botërore, që unë mendoj që do të ndodhë, akoma s'ka filluar, janë napat e para, janë ato... Pra nuk jemi në një luftë të tretë botërore, sepse disa thonë, disa analistë thonë që vetëm jemi përfshirë, pa e kuptuar që jemi përfshirë, ende nuk ka ndodhur. Po, jemi të përfshirë me proxy war, sepse të gjithë po japin fonde për luftën në Ukrainë. Amerika po jep, NATO, vendet e NATO-s po japin. Shqipëria do prodhoj armë, do t'i japë ca fala sa duke i shitur. Dhe detyrimisht jemi të përfshirë. Presim Zelenskin këtu me tapet të kuq, vjen këtu automatikisht nga ka futur në konflikt. Mirë, këto pritje ishin shumë paqësore, nuk ishin që kishin tendenca të luftës ose ndezjet konflikteve. Ne, unë po më po flas në mënyrën se si e shën një analist ose dikush. Për shembull, Putini nuk vjen dot në Shqipëri. Putini nuk vjen dot në Shqipëri, se ftojnë. Edhe të dojë të vijë në takim ose të ftojnë kryeministrin shqiptar në Rusi, ai nuk shkon. Sepse është dënim e vdekje nëse ai shkon.
Pra, në proxy war, ne jemi të përfshirë të gjithë. Cako, gjithë këtë përshkrim që na bëhet se çfarë do të ndodhë me kufijtë brenda Ballkanit, më lindi pyetja me të drejtu me idenë se mos ndoshta perëndimorët dhe Anglia në fakt po i kthen një borxh të madh shqiptarëve që ju mori vite më herët. Po patjetër, ndaj shqiptarëve, shqiptarët janë një nga kombet në Evropë më të diskriminuara në këto historitë moderne të Evropës. Shkaku kryesor ka qenë Anglia. Për këtë po flas. Po Anglia ka pasur dyert e burgut të madh shqiptar. Ka qenë pronarja. Brenda burgut pasaj to koridoret i dominonte Franca, kishte çelësat e koridoreve. Kurse çelësat e qelive i kishte Rusia, që ishte edhe gjelati i shqiptarve që i torturonte, i bente, do më thërë në Balkan. Të treja këto shtete i ndanë shqiptarët në vitin 1913, do më thërë gjysmën e Shqipërisë. Dhe kjo pjesë që mbeti, Shqipëria politike e sotme, që mbeti për shkak të botës gjermanike. Dhe unë kam frikë se po të rojsh Amerika dhe Anglia, botën shqiptare përsëri do të bjerë si barë, do të mbrojë Gjermania. Ne, aleat të natyrshëm, kemi Gjermanët. Britanikët, ashtu si që përcakton dhe me të drejt Hitleri, janë popull tregtar. Ata, mikun e sotëm, nesër e kthejnë armik, dhe armikun e sotëm e kthejnë mik. Kurse Gjermanët i kam politikat më të principta, më parimore. Janë më të përjetëshëm se sa, micima e përjetëshme se sa. Po, ndërtojnë strategia fatgjata dhe me shqiptarët ashtu si shta Kaiser Wilhelm II para luftës së parë botërore më 1913-14, kur ishte konflikti për Balkanin me disa Austro-Hungarisë dhe Rusëve, Kaiser i tha që për shqiptarët disa ditë para se të fillonte, se luftë e parë botërore për tokat shqiptare fillovi. Fillovi në Sarajevë, po shka ku ishin tokat shqiptare. Sepse Gjermanët kërkonin që në përmjet arkëshigjetës muslimane, balkanike, pra në përmjet Bosnjës, Sandžakut, Kosovës, të dilin në fushat e naftës, duke dalë në Selanik, që e kishte Turqia me tren, sepse nga deti nuk dilte dot, se që e fuqishme Anglia, nuk i lindet shkonin në Persi, në Azerbajxhan, në Baku, ku ishte prodhimi më i madh i naftës në botë, nuk dilte dot nga deti të shkonte, dhe të hynte nga ngushticat i kontrollonin Britanikët, Gibraltarin e kontrollonin Britanikët, Suezin më vonë përsëri e kontrollonin Britanikët, pra tër pikat kryesore të botës ata e kontrollonin. Dhe Gjermania ishte fort në tokë dhe vendosi që në përmjet tokave shqiptare, dilte në Selanik, që ishte e Greqisë, dhe filloj të ndërton të e Kurudha nga Selaniku në Stambol, nga Stamboli buzë Veriut dhe Verilindjes së detit Mezde, të dilte në tokat e Bakusë dhe të Kaukazit për të marë naftën. Dhe kur filloj Austro-Hungarezët morën Bosnjën në vitin 1908, kur filloj këtë plan, atëre këta i bën atentatin pasusit dinastis Austro-Hungareze, Franz Ferdinandit, më falë po Franz Ferdinandit, dhe vranë arqidukën Franz Ferdinand, nipin e Franz Josefit, dhe filloj luftë e parë botërore për të mos lejuar Gjermanin të bilte në tokat e natës. Aty ku është zona e konfliktit? Se duesh e së qaruar këtë? Po, është e vërtit. Falim dhejtë, Cako, sepse ka shumë, si do mësë moshat e reja, nuk është që... Edhe lufta e dytë, si shtë thash, filloj lufta më 7 prill 39. Pavarësirë se lufta filloj që në datën 3 shtatorë, në më thënë zyrtarisht, po de facto, kur Italia pushtoj Shqipërin, filloj luftë e dytë botërore. Pra, dy erë, luftët kanë filluar për tokat shqiptare. Nga një anë i kërkonin serbët, nga një anë grekët, nga një anë italianët. Jo,
për këtë tretën tash, jemi në aktualitet, ju na përshkruat një skenar i cili do të mund të ndodhë në këto vitet që na presin, në këtë periud shumë të shkurt kohore, përshkak që edhe tashmë në fakt pëndodhin shumë dinamika që po të ndryshojnë rrjedhën me njëherë. Por, nëse nuk do të ndodhë të kjo skenar, dhe nëse kthehemi disa vite më herët kur është përmend prap çështja e shkëmbimeve të territoreve që kanë pas shumë kundërshtime, shumë mendime ndryshme, ka pas shqiptarë që janë nervozuar shumë në atë kohë pikërisht për shkëmbimin e territoreve. Në mes këtyre dyjave, cila do të ishte në shëtësitja më e mirë që do të mund të kalonin shqiptarët e Kosovës, por edhe shqiptarët në përgjithësi në Ballkanin Perëndimor? Shiko, kjo është një skem që e kanë bërë globalistët. Po. Për të kryuar ashtë shigjetën muslimane balkanike. Dhe ata, kur e ndërtojnë skemat, ndërtojnë në filim me karot. Në qofë se nuk pranojnë karotën, aktorët, atëherë ata zgjedhin Shkopin. Pra i kanë të dy opcionet, dhe Shkopin dhe karotën. Kur Hashim Thaçi, dhe në vitin 1913 që erdhi Rama, i cili 2013, më falë, lapsus, më 2013, kur erdi Rama, në pushtet, Rama i dinte këto projekte të këtyra, sepse ishte afër me Sorosin, dhe ata i bëjnë këto skema. Dhe, kur Rama erdi në pushtet, e kthevi Hashim Thaçin drejt ti projekti, dhe i tha, kjo do bëhet, tha, o me Shkop, o me Karot, o me Ir, o me Pair. I tha që të mos shkoni drejt konflikteve, tha, me luft, që të bëhet me luft, me dhimbje, bëheni me paqe, i tha. Dhe Hashimi i cili kishte shumë frik nga ky veprim se do të ngeleshe në kuris damka historike, si tradhtar që shiti toka shqiptare, se ato toka shqiptare kanë qenë. Po. Kupton, këta kanë ardhur dora dorës, janë vendosur për shkak të pushtetit që kanë pasur këto 100 vjet, janë shtuar në numër aty, kanë qenë më pak, kupton, ashtu si dhe në Maqedoni, në Shkup, s'ka pasur fare serb, tash i ka 50-70.000 serb, do me dhe këta, në të ardhur me administratat Jugoslave, të kohës së mbretit, Jugoslavije parë, Jugoslavije Titos, dhe Hashim Thaçi me nxitjen e Ramës, e pranoj këtë skemë dhe e kuptoj që ishte më mirë të pranonin karotën, se sa Shkopin. Dhe filloj drejt saj skeme. Mi dhe më pas, më 17-ën, plane ndryshuan, sepse në Amerikë erdi Trumpi, i cili e bindi Thaçin dhe i tha që nuk ka nevojë të ndrohen këto, këtë skemë ne nuk e mbështesim administratat tonë, qera dojen si që janë, dhe ajde të bëni i marveshje pache mbi këto teritore si që kini me Vučićin në Washington. Hashim Thaçi pranovi që të vinte, dhe disa ditë para se të vinte, Haga i shpalli, sepse Haga kontrolohet nga globalistët, i shpalli akuzat të cilat janë banin si qekiç. Dhe sot Thaçi gjendet në burg, sepse oqi dorë nga skema për shkëmbimin e territoreve. Pra, kjo është molla e shirit që... Kjo është, dhe ata i quajnë si tradhtarë që ju doli nga skema. U lidh me Trumpin që është armiku i globalistëve. Hakmarrje politike? Si? A e përkthejmë këto në hakmarrje politike dhe tërheqin nga skena politike për të vazhduar tutje me i bo skenar tjerë? Po, shikoj, qëllimi tyre kryesor është që ata e quajnë Thaçin si tradhtar, sepse ata e pompuan, ata e ngritën, e thirën në Rambuje, shërbimet sekrete të tyre, kupton, e pompuan. Dhe i pasaj u doli nga skema që kishin ata, filloj të punon të kundër. Dhe qëllimi kryesori këtyre ishte që ta defaktorizonin, që ajo mos kishte me ndikim që kjo gjë mos bëheshe me paqe. Pasaj, kur panë të dy popujt që kërcyen edhe nga Serbia dhe këte për shkëmbimin e territoreve që nuk ishin dakord, që serbët t'i jepnin Luginën, këta të menin këta, dhe Vučići e pa që nacionalistët atje nuk e linin. Sepse edhe nacionalistët shqiptarë dhe nacionalistët serbi kërkonin të dyja, të eshin jo këta që s'duhet alëshojmë që kemi, po duhet marim dhe atë tjetërën. Dhe kure panë që kjo zbeheshe me pashe, atëre filluan me skenarin e Shkopit ata. Oqin dorë nga karota, e filluan me skenarin e Shkopit.
edhe kanë ngritur këtë strategjinë e tensionit midis Kosovës dhe Serbisë që të filloj lufta. Dhe unë i parashikoj gjërat që do të ndodhin kështu si shta shpjegova në pjesën e parë, kur më pyete kur do vdes Albin Kurti. Politikisht. Gjithmonë, Albin, politikisht. Politikisht. Të urojmë jetë të gjatë fizike, por pyetja është politikisht, mos na u zëmëro. Mos na zëmërohet askur, sepse këtu ishte esenca që të nxjerrim në pas skenare që i përgatisin elita botërore për këtë pjesë të Ballkanit ku ne ndodhemi në fakt. Por nëse do të shkëmbeshin territoret dhe nuk do të kishte konflikte, ne do të mbeteshim vetëm me shkëmbime territoresh, po jo diçka më shumë siç po shkojmë drejt këtij skenari. Do bëheshe prap arqigjeta myslimane ballkanike. Konflikti do ndodhte vetëm në Bosnjë. Interesant, do me thajnë, në gjdo mënyrë, prap do të bëhe shigjeta. Po, bësh, shkëmbimet pasaj të Republika Srpska me Sandžakun, do të gjendeshe një skenar tjetër, se si do të abeni dhe konflikte do ishin të vogla vetëm në Bosnë. Bosnjë, Shqipëria me, sepse direk sa të bëhe shkëmbimet e teritoreve, Serbia do nënshkruante që njinte Kosovën dhe nuk kishte asnjë pretendim për zgjedhjet politike që do bënte Kosova, pra do lejonte që të bashkohesh edhe me Shqipërinë të bënde qatë deshte. Po, mirë, se në fakt, këtë muaj në fundi që për e lëmë pas, realisht në Kosovarit ishim shumë të klumë të në atë aspektin që morëm dritën e gjelbërt për të shkuar drejtë këshillit të Evropës, po e kemi stopin e asociacionit dhe kjo do tjetë një fillim i diçka të reje që do të shkojmë drejt një shigjete balkanike për të nxitur konflikte tjera. Harkë shigjete. Harkë shigjete. Forma, po të shikosh në artë, është Bosnja, vjen këtu një lirid dhe futet prapë me... Në ndajtë kemi ty me i përkëthy krejt ato që ne nuk i shohem. Harkë shigjete. Harkë shigjete. Mirë, po, në tutje qëfar do të ndodhë kur realizohet kjo skenar. Ne kemi folë që në gjithë pjesë botës, po ka zonat konflikteve që do të shkaktojnë një luftë të rejtë botërore. Nëse lexojmë për luftën e të rejtë botërore, thonë që nuk e di si do tjetë lufta e të rejtë botërore, por e katërta do tjetë që do të luftojnë me Shkopinë. Mirë, së shere parë që ka ndodhur kjo, së shënoj zgjorsi e madhë. Pra, do me thonë, jo, por do me thonë që edhe pse të ndodhë një luftë të rejtë botërore, nuk është që të rezikohet e gjithë bota. Sepse kime dhe disa tunele tjera cilët njerës po fshehen për të vazhduar jetën. Pa tjetër, pra, unë të kam thënë që ka 4 generata në tokë. 5. Kjo është e 5. Do me kanë kaluar 4 për para dhe kjo mund tjetër e 5 që pëndodhë dhe një të gjë. Vetëm një për sëritje. Kjellon, ju të regojnë rotën. E shpiku njerë i rotën. Besin disa gjurë më një histori që kur të zbulojnë, thonë kjo është nga lashtësia. Ju japi një liber që e shuajnë Bibli, thonë mere, kryo një histori, e thonë këto i ka bërë filani me filanin, del një Bibli, dalin e këto librat e tjerë me radhë, kupton, e për sëritet e një të gjë, dhe në qofë se ky liqë Maltusian që njerëzimi shtohet tepër, fillon prap rivendosja e madhe. Kështu e që e këta, rivendosja e madhe. Pra, ju para fatë në fakt më heret për zxedje që do të mund të ndodhin këtë vere dhe interesi i vetë vendosjës është që zxedje të ndodhin gjatë kësaj vere me arsyetimin e asociacionit. Ju para shikut edhe një fitore tjetër të vetë vendosjës për thatë që do tjetë fitore manipuluar. Jo, thashë që do tjetë fitore Albinit, ndoshta dhe e manipuluar, po do tjetë Albinit. Po, kjo ndoshta dhe e manipuluar, qëfar do të thëtë? Unë them që do të fitoj pa manipulim, sepse Kosovarët, populli shqiptari Kosovës, do me thënë, është gati, do me thënë, të pranoj çdo sakrific, vetëm mos dorëzoj teritoret e të parëve tanë, se ato kanë qenë teritoret të parëve tanë. Pra ju evreni atmosferën të popullit shqiptar që është i gatshëm të mbrojë trojat e veta pavarësisht çdo gjëje? Po këtu në Kosovë po. Në Kosovë, evrejs, në për jetës sociale, në për, do më dhe në, ka nacionalizm të forcë. E di pse ka këtu nacionalizm të forcë? Sepse këtu ka pasur më shumë dhimbje. Dhe dhimbje nuk arohet. Edhe në ju glindje. Në fakt, ju keni pas shumë dhimbje, po nuk e di pse keni haru ka të shpejt. Edhe Shqipëria ka pas shumë dhimbje, po nuk e di pse keni haru ka të shpejt. Po ka pasur. Ate po thoja, Shqipëria ju glindore zonat nga dhjumë, ka pasur dhimbje të ndaja, me greket terrorit të papara.
që krahason një lloj me këto të Kosovës, zona e Kolonjës, e Përmetit, zona e Skraparit. Një nacionalist i tillë, siç po e përshkruani ju, një shqiptar nga Kosova, është i rrezikshëm apo i dobishëm? Nacionalistët duhet të jenë dhe të zgjuar. Duhet të bëjmë bilancë. Çfarë do thotë një nacionalist i zgjuar? Një nacionalist i zgjuar, për shembull, në këtë rast, në rastin e Thaçit, për shembull, nëse Thaçi u bind nga Rama që ta bënte këtë shkëmbimin e territoreve, bashkë me Vučićin, që i binte ky Aleksandr Sorosi, sepse në zyrat e Sorosit në Beograd janë bërë ato, po njerëzit tonë me që është bërë në Beograd, është bërë në favor të Serbisë. Nuk, ata janë yrë në vllazëri dhe nuk kanë me... Edhe Sorosianët në Shqipëri nuk kanë ndjenjë kombëtare fare. Njohin vetëm urdhrat, çfarë u thonë ata, bëni kështu e bëni kështu. Edhe atje në Serbi. Kanë vetëm kalkulime. Ata kanë vetëm betim ndaj vllazërisë. Pra vllazëria thot kështu nga komandanti i madh dhe kështu do bëhet. Nuk se thon këta, ka bërë Sorosianët në Serbi dhe është në favor të Serbisë. Nuk ka lidhje kjo fare. Ata mund t'i bëjnë kudo. Edhe i bëjnë si që intereson atyre planet. Në këtë rast, Thaçin, askush nuk mund ta quajë dot që si ishte nacionalist. Mirë po filloj të bënde kalkulime, si është më mirë, t'i bëjmë me gjak apo pa gjak, se këta do të realizojnë. Dhe aju u bindë që më mirë është t'i bëjmë pa gjak, pa dhimbje. Ky është të logaritës bilancet. Sepse ata ati që do t'a bëjnë, do t'a bëjnë. Edhe Turqin do t'a ndajnë në tre pjesë. Sepse skema e tyre është të ndajë Turqia në tre pjesë. Turqia e kurdve, me kurdët, jugore dhe juglindore, Turqia e zezë që e quajnë këta Anadolin, dhe Turqia e bardë, Bezade Turqi, që është pjesa e ngushticave të Bosforit, edhe gjithë pjesa evropiane deri në Traki. Po, kjo pjesa evropiane do marë toka nga Greket, do me thënë gjithë Greqin lindore, që është Aleksandropullos, Ksanti, këto qytetet, që janë në kufi me Turqin, që kanë dhe deputet Turq në parlamentin Grek, dhe ka shumë turqisht folës atje, këto do t'i marë Bezade Turqi, Turqia e bardhë, e cila do jenë në bashkimin evropian. Turqia e zezë do jetë një shtetë militar, po i lidhur me perëndimin, dhe do jetë federat me Turqinë e bardhë. Do kënë një politikë mbrojtje, një politikë financiare. Cako, edhe pak minuta asaj përket pjesës të Kosovës edhe Serbisë, ku NATO do të ndërhyjë dhe do të sulmoj prapë Serbinë, si pas analizave dhe skenareve që kemi. Në të njëjtën moment që ndodhëm edhe në këtë situatë politike, ka vite që në bazë të analizave politike thuhet që perëndimi po e lajkaton shumë Serbinë, për shkak që duhet ta tërheqë nga Rusia për ta kthyer nga perëndimi. Pra, përfundimisht nuk do të mundet që perëndimi ta bëj për vete Serbinë pa sulmuar ose pa ndërhyr ushtarakisht, po edhe me sulme, edhe me armë, edhe me gjithçka. Për shkak që edhe perëndimi ka shumë investime në Serbinë. Serbia është pjesë e perëndimit, është bërë pazari dhe me Putinin. Putini është lojtar veti globalistëve. Serbia e din që është pjesë e perëndimit? Po, ata budallënë nacionalistët nuk e din, nuk e kuptojnë akoma. Po kush e kupton prej Serbisë që është pjesë e perëndimit? Po e kuptojnë një grup njerëzi që mendojnë kështu si neve. Kupton? Mirë, po pikërisht se këta nuk pranojnë që të arreshtojnë juridikisht me perëndimin në pikpamjen e futjes në NATO, të futjes në bashkimin evropian. Nuk mund të ishti në bashkimin evropian, pa ju në strukturë në shtarake ku bën pjesë bashkimi evropian, që është NATO-ja. Këta thonë, do jim në BE, po sujmë në NATO, sepse kemi lidhjet me Kinën dhe me Rusinë. Këto janë gjera që i kërkon në fakt nacionalistët serbë. Po ka pas edhe maherët shtetet që kanë qenë BE, po jo në NATO. Si? Ka pas edhe maherët shtetet që kanë qenë në bashkimin evropian, po jo në NATO. Mirë, mund mos jesh në NATO, po jo t'jesh kundër NATO-s. Këta thonë, t'jemi me BE, po kundër NATO-s, të luftojmë kundër NATO-s. Këpëton, si le njëri ashtu. Dhe këta do futen vagon në lokomotivën përëndimore me dhunë. Këpëton, dhe të fusin në shina me dhunë. Të detyruar të shkojnë të drejtimi. Po që t'i futin me dhunë, përëndimi gjithmonë ndryshon nga lindja, sepse përëndimi gjithmonë kryon pretekste. Perëndimi punon si pas formulës hegeliane, problem, reagim, zgjidhje. Ata hapin një problem,
reagojnë dhe më pas e bëjnë gjithë. Kryoj një palë kundështare, problemi është Vučićin të rast, që do sulmoj Shqipërin. Kryoj një reagim që është kundështimi i Albinit, ose problemi mund tjetë kjo që apë Këshilli Evropës. Të pranojmë, po ti të njosh asociacionin. Të bësh asociacionin. Kjo kryoj një reagim nga Albini i cili thot jo, me këtë kushtu në spranoj, atere kryojt një konflikt. Kupton, midis tyre dhe këta nuk e pranojnë dhe kryojt konflikti. Këtë konflikt e shfrytëzon Vučići, i cili godet Shqipërinë, sepse ti nuk po zbaton kërkesat e perëndimit në lidhje me popullatën serbë në Kosovë. Dhe ato që ti si bën me paqe, ne po dalim në krah të Bashkimit Evropian, po i bëjmë luftë, e po ti marim. Dhe në këtë kohë, perëndimi organizohet, pasi e le ty një qikë ata të depërtojnë të marim këto teritoret, edhe thoti që e shkelur marveshja e Kumanovës, do goditet dhe kur ty perëndimi, zonën e Luginës, e le jashtë Serbie dhe bashkon me Kosovën. Po, ashtu si që dhe i kemi përshkruar me dhunë. Dhe i thotë, kjo zona e veriut të Kosovës, si që të kemi kërkuar ne që këta kanë vullnet të rinë me Serbët, do i qëndroj me Serbi, ne emi të drejtë në Evropianët, pavarësi se Serbia u sol shkeli regullat nërkomtare, ne nuk kemi gjë me popit, e kemi me qeverit, dhe popit do t'i lem të qeverit. Se e shpjegum këto për fillimit, këjtë në fund jemi, para dy javë është përfundoj edhe procesi i zgjedhjeve presidenciale në Maqedoninë e Veriut, ku pa që edhe Zotri Kurti, Kryeministri i Kosovës, si kur në Shqipëri kishte tendenca që të mirë të pjesë edhe në zgjedhje në Maqedoninë e Veriut me kandidat e ti. Pam që partia që a i bëre fushat gjatë kësaj kohë, nuk doli fituse. Por, gjithmon kjo parti është konsideruar pro-ruse dhe në linjat e Rusis. Për momentin, kemi një situatë tjetër politike. Por, Zotri Kurti, ka tendencë që tjetë lider i gjithë shqiptarve në Balkan, apo qëfar pëndod me pjesmarjen e ti në gjithë zgjedhje që e ka një shtetë me shumisë shqiptare? Po, si me ndonë njove, a ju në kotë këshu me mendin e vetë dhe në Shqipëri dhe në... Po ne që ndoshta nuk e analizojmë thellë, mund edhe të mendojmë. Po të tash pra që në basi të mbaroj këtë proces i konfliktit... Pra, më falj, sa për sqarem... Kush mund tjetë... Kurti nuk është në kryem veti që po përzihet, kush të mërqemi në përgjedhjet... Absolutisht. Jo, kush fshjet pra pa kësaj? Janë shërbimet sekrete që e këshilojnë... Shërbimet sekrete? Pa tjetër. Pra shë... Pse si me ndonë ju, se do futundët aji në Balkan... Pra ndaj thamë ku po e marë guzimin... Të trazoj ujrat, po këta po e projektojnë si lider. Edhe kur të projektojnë këta si lider, bëhe është lider. Pra është një trajnim? Bëhe disa tentativa. Rama, për shembul, ka qenë një kërkush. Erdi nga Franca, i tha, nano e mora me thonjë të paprer. Ka jetuar në një palat atje që ata që kam bajtur e kam parë në një zonë që mos e përmendim të ashtë për qarë është e njojë të razona. Kemi parasysh? Kur i kanë bajtur në dhomë, e kanë gjetur me kanache, me minjat e brenda, flitet nga disa dëshmimtarë. Dhe u ka tapultua këtu, Ministër i Kulturës, nga Ministër i Kulturës, mori partinë, socialiste, u bëkryetar bashkje, i krye bashkjës, u mori partinë. E një të gje dhe Erion Veliaj, që e një njeri koti pa njojëtur, i kryuan atë mjaftin këta Sorosianet e pompuan. Nuk qavit do të me atë kriesën politike gërë në 99, sepse e refuzuan shqiptarët, dhe ndoshi atë formullin që Gjurgji në kurizin e gjigandit është me gjigandë se gjigandit. Pra, njëjtë apëndodhë me kryeministrin Kurten. Me atë që po e shojme, njëjtë apëndodhë me kryeministrin Kurten. Kjo po projektohet ashi dhe në basi të ndodhin këto njëjarje, figura politike me rëndësishme në botës shqiptare do bëhet Albin Kurti. Në qovë se dërmohet Serbia, në qovë se kryojnë këto që të mund pas disa vitesh, kush do jetë Rama, apo në jenë që do pasoj Ramën, lider kryesor, tër bota shqiptare do të përqëndroj vëmendje në këtë teritor, Kosovë, Sandžak, Bosnjë, Maqedoni. Shqipëris do t'i bjerë, do me dhenë interesi, sepse nuk do ketë tension vetë Shqipëria. Populli shqiptar është njaj bashkuar, tensioni do egzistojnë gjithë popullin. Po politikisht në Shqipërinë nësot me politike, ata do kenë vetëm për nëjë ndëryrje, influencuse, balancuse, nëjë rast të veçantë. Po gjithë vëmendjen politike të botës shqiptare do të marë Kosova, Prishtina.
Albin Kurti do ta marrë. Prishtina zyrtare. Mirë, po, pyetje së në fillim që i vëm Albin Kurti për jetëshëm apo i përkoshëm, në basë analizave që unëzore në këta vëllin, do tjetë që në një të ardhme, Albin Kurti do tjetë figur e përjetëshme historike, sa i përket proceseve më të rëndësishme që ka ndodhur në Ballkan. Po kështu e përfituroj dhe unë që do të jetë njeriu i cili me politikat e veta afroj, do me thënë, të roqi përëndimin duke dërmuar armisht tanë shekullor serbet me gjithë lojësielje politike dhe që ngriti fushin e vektorit politik musliman dhe shqiptar, duke të musliman, duke përshirë dhe Bosnjën, muslimanet, të cilët një pjesë janë i lirë në fakt, dhe ata do fillojnë shumë shpejt të njohin rrenjët e tyre të para, si që ndodhi në... Ka dhe Bogomile, po, ka dhe Bogomile i lirë në Bosnjën, por një pjesë e madhe të tyre janë i lirë, po të shikosh dhe nga forme Kafkës, shumë veta për tyre në gjasojnë. I kemi përshkrua dhe ato forma dhe kemi tregu që në një tarë me tarë fërët dhe ata do të fillojnë të marrin identitetin e tyre. Bogomilët kanë tjetër loj pamjet të jashme dhe i lirët kanë tjetër loj. Cako, faleminderit shumë që edhe sonte të pata me analizat e tua. Ne do të qemi përsëri javën tjetër me tema tjera kaq të rëndësishme siç ishte edhe kjo e sotmja. Dhe nesër po i ftojmë krejt ata se tash vonë, po i ftojmë nesër mëngjes së diel weekend që të shkojnë në Mason Bistro dhe mirë do të bëjnë këtë tani mbas. Të kalojnë një kohë të mirë me familjen, me të dashurit e tyre, edhe ju të dashur shikues mundeni me. Dua t'ju them që po me nduat të ani peshk dhe të gjeni një ambient dashamirës, nuk ka më të mirë se Mason Bistro në rrugën Taulantia, në qytetin e Durrësit, buzë rrugës kryesore, atje ku është janë disa lokalet tjera, Kështjella... Edhe është një pamje fantastike. Po, shumë mirë. Përveç kësaj, sepse kemi nevojë edhe me pa diçka të bukur, thjesht edhe mos më folim, kërkojmë veç më shiu pamjen, edhe ushqimin e freskët, stafin e mrekullueshëm, të cilët i përshëndesim shumë se sa e shkojmë na presin me shumë kujdes dhe shumë dashamirësi. Faleminderit shumë i them edhe kompanisë shqiptare në Gjermani, Aidini Shpedicion Logistik. Ju themi faleminderit edhe juve të nderuar shikues, të cilët vazhdimisht na shkruani duke na rekomanduar edhe tema të tjera, të cilat ne nuk i harrojmë, po mundohemi që java javës të diskutojmë edhe ato që ju na sugjeroni. Mos harroni më na ndjek në rrjetet tona sociale, bashkë do të shihemi përsëri të shtunën e ardhshme. Mirëmbëçje.